dhe mos më yni këtu më çani mua se kam një muaj pa gjumë, që një muaj kam tërto vite, që rilinda zinë më kanë share, më kanë edhe ju të së murë këtu, më yni më çani ju jo e shitur në mero baze, jo e shitur në edirama, hys kini turp, turp ju mbilof, po mua më kanë kërsenuar familjen e më kanë edhur batë në ndaj ndaj, kam me vite, vetë dola më, më plera, më qepësira, hys shushunja, hys servila, lëpisa, lëpini pas një delit, qenër, që do vuani të rjetën, vuafshi e vafshi në djallë, qepësira, nuk mere me, as me politik, as me nuk duat të mere me, fare nuk duat të dish, fare, jeni ca të sëmur, ca sa mikrobë, ca që e shkatrua të men, për ju qërinë, vëtë shromë një më së shikoj me, nuk duat të mere me, nuk kam më lidhje me politik, nuk kam me, u lodha, më kam vdekur dy prindrit, kam adhët e mija, e kam mlem, e në protesta kam atur, kungre e kuzbare, e prap, e tashi më qanë, e kam vite që më kanë bytur rilindasit me sharje me tëra dhe ju një tashi aty e më qani e më thoni ju bledhë ky se se them një fjalë zemre umbe ik kjo është demokracia umbe ik nuk më duhen mua justifikime aplaun të vinë të rinjë kash në ju përqenë në ju përqenë një nuk pashë mika kjo është kanë ti me fundit ama se na qmendët ama se më në e mas më akuzoni e mas më akuzoni se unë ju rilindasave unë ju ju kam qëpë të i kam bërë bavë vetë, e më kam kështunë e më kam bërë, marë vesh, e pa të më akuzoni mua ju, që jeni, që jetë shu e keme shu, turp dhe azesh ju qoftë, marë vesh, jam i djathë dhe i djathë do vdes, jam një beu, po nuk do vdes kur, një përpidhës dhe një servil, marë vesh, se unë mua betin, unë e kam mik, Sali Berishën e kam mik, i limetën, edhe riur kokën, edhe them, e i fërkoj, po jo, se më dhemë, i ka e Shkodrës, i ka e Kuksit, i ka e Bilisit, i ka e tërë të mëgrët, i ku Shkodra, i ku Djepi, e si të rinë, turë kokën, turë për, jo, nuk e bidot këte, ik një atëre, ik a u zduka, nuk mërë me më juve.